Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio-Televizionin Publik të Kosovës. Në shtëpinë e bardhë është nënshkruar marrëveshja për normalizim ekonomik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me ndërmjetësim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti amerikan Trump këtë marrëveshje për bashkëpunim ekonomik e ka quajtur historike. Kronika në vazhdim sjell përmbajtjen e marrëveshjes. Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar marrëveshje ekonomike dhe politike me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në shtëpinë e bardhë. Në takim ka qenë edhe presidenti amerikan Donald Trump, i cili ka takuar dy liderët, atë të Kosovës Avdullah Hoti dhe të Serbisë Aleksandar Vučić. Presidenti Trump këtë marrëveshje për bashkëpunim ekonomik e ka quajtur historik. Kam krenarin që të shpall këtë njoftim pas një kohë kaq të gjatë të negociatave. Kemi bërë edhe përparim. Kosova dhe Izraeli janë pajtuar që të bëjnë normalizim të marrëdhënieve të tyre dhe vendosjen e marrëdhënieve historike edhe diplomatike mes tyre. Në këtë marrëveshje Serbia dhe Kosova pajtohen që të ecin përpara me normalizimin ekonomik duke rënë dakord për sa vijon. Të dy palët do të zbatojnë marrëveshjen e autostradës dhe atë hekurudhore. Përveç kësaj, të dy palët do të angazhohen për një studim të përbashkët fizibiliteti mbi opsionet për lidhjen e infrastrukturës hekurudhore Beograd-Prishtinë me një port të detit të thellë në Adriatik. Palët do të punojnë me korporate ndërkombëtare të financave të zhvillimit të SBA-s dhe eksim në memorandume të mirëkuptimit për të funksionalizuar sa vijon. Autostrada e Paqës, lidhja hekurudhore ndërmjet Prishtinës dhe Merdare, lidhja hekurudhore midis Nishit dhe Prishtinës, sigurimi i financimit për të mbështetur kredite kërkuara për ndërmarrje të vogla dhe të mesme, projekte dy palëshe shtesë, një prani ndërkombëtare e korporatës ndërkombëtare të financave të zhvillimit të SBA-s me kohë të plotë në Beograd, Serbi. Të dy palët do të hapin dhe funksionalizojnë strukturën e pikave të përbashkëta në Merdare. Të dy palët do të bashkohen në zonën mini Schengen të njohur nga Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut në tetor të vitit 2019 dhe do të shfrytëzojnë plotësisht përfitimet e saj. Të dy palët do të njohin reciprokisht diplomat dhe certifikatat profesionale. Të dy palët do të bien dakord të punojnë me Departamentin Amerikan të Energjisë dhe subjekte të tjera të përshtatshme të qeverisë së SBA-s në një studim të fizibilitetit për qëllime të ndarjes së liçenit të gazivodës Ujmanit si një furnizim i besueshëm i ujit dhe energjisë. Të dy palët do zgjerojnë furnizimet e tyre të energjisë. Të dy palët do ndalojnë përdorimin e pajisjeve 5G të furnizuara nga shitës të pabesueshëm në rrjetet e tyre të komunikimit. Të dy palët do të rrisin kontrollimin e pasagjerëve në linjat ajrore. Të dy palët zotohen të mbrojnë dhe promovojnë lirinë e fesë. Të dy palët zotohen të shpejtojnë përpjekjet për të gjetur dhe identifikuar mbetjet e personave të zhdukur. Të dy palët do të punojnë me 69 vendet që kriminalizojnë homoseksualitetin për të nxitur dekriminalizimin. Të dy palët zotohen të deklarojnë Hezbollah në tërësinë e saj si një organizatë terroriste. Kosova do të pranojë të zbatojë një moratorium 1 vjeçar rreth kërkesës për të antarësuar në organizatat ndërkombëtare. Serbia do të bie dakord për një moratorium 1 vjeçar të fushatës së saj të çnjohjes dhe do të tërhiqet nga kërkesa zyrtare ose jo zyrtare ndaj ndonjë vendi ose organizate ndërkombëtare për të mos e njohur Kosovën si një shtet të pavarur. Të dy marrëveshjet për të hequr dorë do të hyjnë në fuqi menjëherë. Ndërsa pika e fundit ishte befasi e këndshme ku Kosova dhe Izraeli bien dakord të njohin njëra tjetrën. Kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti pas nënshkrimit të marrëveshjes me Serbinë në shtëpinë e bardhë, tha se kjo marrëveshje duhet të shihet si një hap i madh drejt finalizimit të marrëveshjes për njohje reciproke. Çështje kryesore, dy pika kryesore të kësaj marrëveshje, sepse siç e dini marrëveshja është për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, si hap i parë drejt normalizimit të plotë dhe njohjes reciproke në mes të dy vendeve. E para janë projektet e mëdha infrastrukturore, ashtu siç i kemi paralajmëruar para sa kohe, që përfshin autostradën Prishtinë-Merdar, që përfshin hekurudhën Prishtinë-Merdar, që përfshin studimin e fizibilitetit për hekurudhë që lidh Prishtinën me detin Adriatik, edhe mbështetjet madhe financiare për ndërmarrjet e vogla edhe të
mesme. Dhe gjithashtu, investimet në energjetik, përmes sjelljes së gazit në Prishtinë dhe ndërtimit të termocentralit me gaz edhe rrjetit shpërndarës të gazit në Kosovë. Edhe elementi i dytë qendror i kësaj marrëveshje është njohja reciproke me shtetin e Izraelit. Unë sapo e kreva një telefonat me kryeministrin Netanyahu në prezencë të presidentit Trump dhe u dakordum, e falendrova për gatishmërinë e shtetit të Izraelit për ta njohur Kosovën dhe u dakordum që ne menjëherë të vendosim marrëdhënie diplomatike në mes të dy vendeve. Pas marrëveshjes në Washington, i menjëhershëm ka qenë reagimi i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Ai ka mirëpritur marrëveshjen dhe ka falendëruar presidentin Trump për angazhimin e tij në normalizimin e marrëdhënieve ekonomike Kosovë-Serbi. Të menjëhershme kanë qenë edhe reagimet pas nënshkrimit të marrëveshjes në shtëpinë e bardhë nga Kosova e Serbia. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka thënë se kryeministri dhe qeveria me maturi e përkushtim në pak javë arritën ta ribëjnë Kosovën partner të besueshëm të aleatëve strategjik. Por PDK-ja ka shfaqur shqetësimin se delegacioni kosovar humbi shansin për marrëveshje finale që siguron njohjen e ndërsjellë. Ndërkaq kreu i AAK-s në postimin e tij të fundit pas shumë reagimeve gjatë ditës ka thënë se shqetësimet e tyre në pikën kontestuese për Ujmanin kanë reflektuar në marrëveshjen e nënshkruar. E lëvizja vetëvendosje e ka quajtur të dëmshëm për Kosovën marrëveshjen e arritur në Washington ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Sipas këtij subjekti, me pikën 7 ku flitet për çështjen e Ujmanit, ndodh rikthimi i Serbisë në Kosovë. Liçeni i Ujmanit është burimi më i rëndësishëm ujor i Kosovës dhe është pronë e Republikës së Kosovës tërësisht. Njohja e të drejtave të Serbisë mbi liçenin e Ujmanit e bën këtë marrëveshje të papranueshme për Kosovën, thuhet në reagimin e vetëvendosjes. Ka shënuar rënje numri të vdekurve nga virusi SARS-CoV-2. Në 24 orët e fundit kanë vdekur 3 pacient. Instituti i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se janë shënuar 119 raste të reja, ndërsa 187 janë shëruar. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndat me ne. Mirupafshim.